ata ju folët edhe djetë gjatë një drege me pensionistë, mos gaboj për mërasën e pashve, ju folët për stërkëmsha. Dhe nuk është e hapaj që ju e pronuni këtë nocion, pjallin stërkëmsha, pa që dikush për vendosë stërkëmsha. Tani, t'jemi sinqertë, për doja nuk ju vendosë stërkëmsha, ata ju jetë në molotov, janë përbalë. Stërkëmsha agonisht vendosë dikush që është, ti mendon që është kraun ton, ti jesën para, nuk e shikon, së pakten nga gjua futbolit, stërkëmshi ky është. Stërkëmshi është ajo që ne na ka ndodhur në kombinat, ku LSI-ja ose ish leadershipi i LSI-s, që tash është larguar nga ajo parti, na çoi në 20 gjyqe. Ai është një stërkëmshi jashtëzakonshëm sepse pengoi në mënyrë aktive një kantier të jashtëzakonshëm. Ato njerëz patjetër nuk janë pa shtëpi sot, paguhet qira nga Bashkia e Tiranës, por është mëkat që nuk e kemi mbyllur më shpejt prej një stërkëmshi që në vënë në mënyrë ligjore. Një stërkëmsh tjetër ishte tek Pesmaj, pra duke i përdorë njerëzit si mish për tokë, klasa politike presupozohet që kur jeni në marrëdhënie me publikun, ti s'je përballë, ti je në të njëjtën krah. Pra ne kemi bërë pasur ligje me konsensus, kur ka ardhur puna për reformën drejtësie ose për reformat elektorale. Dhe tek një nga gjërat që është më e rëndësishme që realisht është për njerëzit që janë hallexhin, që është çështja e tërmetit, ti të kesh dy stërkëmsha, dhe të kesh forca politike që përveç se përballjes, se të bëjnë këto hile, të marrin masa bllokimi gjykatë, pra që aktivisht investohen për te zhargonin politik, të të pengojnë, po jam më i vendosur se kur që mos ndalem. Mos ndalem nga asnjëri prej këtyre, sepse besoj që i kemi treguar jo vetëm kutit votimit, po tre fitore në qeverinë qendrore dhe në qarkun e Tiranës, dhe tre fitore në Bashkinë e Tiranës, janë një përgjigje që shumica e heshtur, njerëzit e ndershëm, njerëzit e drejtë, ata që e dinë që të punosh në këtë vend është një sfidë jashtëzakonshme dhe kërkon një vetë sakrifikim, janë me ne. Dhe për sa kohë që kemi këtë shumicë, nuk shoh asnjë arsye as të ulim ritmin, as të ndaloj betejë. Do di që do kemi prapë një betejë tani për Kopshin Botanik, do filloj kantieri i Lanës, jam i sigurt që do futen një tjetër personazh. Po të kujtoj betejën time të parë te këndit e Lodrave. Po të isha tërhequr aty, s'do kishim bërë dot asnjë punë. Kështu që fakti që kemi rezistuar, kemi bërë betejë për ditë, për ditë, për ditë, për ditë, për çdo punë, me sa duket është destini i të punuarit një vend, një minorancë e vogël, sa më e vogël bëhet, aq më dhunshme dhe penguese bëhet. Vetëm që ka një gjë që të bën kontrast, ju folët për atë idenë që ju nuk të rriqeni, se po të rriqeni normalisht, të ajo temi sulme do shumë pishohen, do bëhen sërish edhe më tekër. Jo, se kam pjesë. Do dëshironi të rriqeni prapë. Ndoshta po të lë disa nga projektet, nuk do kem këto probleme. Ndoshta po të ri drega darka e të bëj këtë cateringun e influencerëve, ndoshta s'do kem këto probleme. Po s'është kjo puna ime. Puna ime është të bëj këto betejë dhe të provoj këto kandidatë. E kuptoj.